Pa diskutim që ka një volim në qeveri, në raport me ministrin të paktën. Ministri Çuçi e pranon dështimin me qetësi dhe me nën tekst dhe nuk e thot. Ne jemi këtu jo për të ndihmuar ju, pa diskutim, po për të ndihmuar Shqipërinë dhe do të bënim gjithçka që do të ishte e domosdoshme dhe nevojshme, siç e kemi bërë në shumë raste për të votuar ligje të rëndësishme që të ndihmonin në luftën ndaj krimit dhe ndaj korrupsionit, sidomos në gjendjen alarmante në cilën ndodhet gjendja e kriminalitetit dhe siguria publike në këtë vend. Po, ju thoni që çfarë mund të bëhet më mirë dhe si mund të themi ne që mund të bëhet më mirë. Që të ndihmojmë, spari duhet ju ta pranoni që kanë dështuar. Pavarësisht e ritheksoj se me nën tekst, ju e pranuat se nuk keni as çfarë thoni ndryshe që të dyja nismat kanë qenë në mos ta aludojmë nisma për gjobëvënie edhe për përdorim të këtij kontingjenti për zgjedhje, kanë qenë dështime të cilat kanë marrë nga buxheti i shtetit para, të cilat janë shpërdoruar dhe janë keq përdorur. Tani për ta kuptuar qytetarët se ju me qetësi e thatë që e keni ndërprerë procesin e vetimit të policisë, ndërkohë që prej vitesh paguhen dy struktura me njerëz të votuara nga ky parlament dhe shpërdorohen para. Nga më shumë se 11.000 personel që ka policia e shtetit, dhe ja u kemi thënë atëherë që ligji për vetimin në polici bëhet vetëm për të kërcënuar dhe intimiduar dhe punonjësit e policisë, se në zgjedhjet e 2017-s Rama tha, hidhini kapelet edhe dilni bëni fushat për Partinë Socialiste. Nga një më shumë se 11.000 personel, ju thot 66, por me shkresën që ju kanë drejtuar në ministri, nga ministria juaj nuk është në një diferencë e madhe, por keni bërë një ligj, keni grumbulluar burime, keni mbajtur 10 aktivitete, ministra dhe kryeministri, keni bërë sikur do bëhet nami dhe keni vetuar gjithsej, e ritheksoj nga më shumë se 11.052 vendime. Ka kjo është shkresa nga institucioni juaj. Pra keni mbajtur njerëz në punë, miliona euro keni erxhuar aty, keni kërcënuar gjithë drejtuesit apo edhe punonjësit e thjesht policisë shtetit dhe keni marrë vendimarrjen për 52 punonjës gjithsej. Ja ky është seriozitet juaj dhe këto që janë me shkresa që i keni kollaj për të bërë. Se këta personat kriminelët, jo vetëm që po i kapni dot, po ju kapin ata. Edhe po mundoheni që ti mbuloni. Tani thatë, tek pjesa tjetër që pa diskutim që djek më shumë për ju dhe për mazhorancën, që pas kërka një, apo mund të ketë një sekret. Unë do presë kur të më jepni emra dhe do ja u them emra, po sot do ju bëj pyetje po ashtu me kategori të caktuara, për të kuptuar se si ju i keni, po e quaj, i keni shplarë, i keni legjitimuar, i keni ligjëruar një pjesë të madhe të kontingjentit kriminal që ka qenë me ju, keni goditur një pjesë tjetër që i keni gënyer në zgjedhje, dhe jemi sot në këtë situatë. Si mund të ketë, a dilte kjo, ku është kjo goca me syze që dilte gjithkohon deri para 25 prillit, si filma kështu? Është kjo? Pse nuk del prap tani, ti lexoj, lexon aty në publik për gjithë, si thengemi këtu në parlament, nuk ja themi njerëzve, pse nuk del më kjo mbas 25 prillit? Ku janë ata që dilin si në për filma aksion të Hollywoodit në për Shqipëri, sikur po bënin namin edhe po e kapnin krimin financiar në rrugë, po ja u gjenin parat në rrugë njerëzve? Ku janë këta sot? Pse nuk i themi emrat që të kuptojmë edhe ne të kuptojmë dhe publiku? A ka pasur apo jo selektivitet? A ka pasur mbrojtje politike për njerëz? Minimalisht 350 e kusur i ka kap rrjeta e dekriminalizimit të cilët kanë qenë njerëz me dënime të rënda në këtë sallë. Një pjesë tjetër janë prap, janë subjekt klasik. Dhe ja u thash për ish para arsin tuaj. Përgjigjeni dot drejt për drejt, a i ka shkuar apo është legjitimuar? A ka fuqi ligji përballë njerëzve që janë me mbrojtje politike të Partisë Socialiste apo nuk ka? A keni përdorur siç keni përdorur edhe në njerëz afër Partisë Demokratike duke i gënyer dhe për t'i përfshirë në fushatën për ndet vota për ju dhe sot janë në këtë gjendje që janë? Sepse pa diskutim ju dini të bëni më mirë mashtrimin dhe e kanë për ju si qeveri. Tani thatë pak më përpara që kemi hartuar dhe dërguar 2199 praktika. Ku i gjeni këto, zotë ministër? Se jam më i prirur që të besoj policinë e shtetit se sa ju. Pavarësisht problemeve që ka, pavarësisht denoncimeve që ne kemi bërë, policia e shtetit me shkresë zyrtare më thotë në zbatim të aktit normativ, operacioni forca e ligjit nga data 1.2. deri në datë 31.12.2020, pra kjo është periudha në cilën ka pasur efekt ligji, ka përfunduar verifikimi pasuror për 515 praktikat subjekteve të aktit normativ.
Pra na jep një emrat, se policia thot 515, ju thoni 2199. Po po të keni pas 2199. Policia shtetit thot që nga ana e kësaj strukture, pra ju e dini që policia shtetit ishte struktura përgjegjëse dhe drejtori përgjegjësën dhe i strukture posaçme aty, ka quar në prokurorinë e posaçme në SPAK, praktikat për 243 subjekte të aktit normativ, dhe janë arkivuar praktikat për 272 subjekte. Pse këta 272 janë arkivuar? Këta duhet të kuptojmë, sepse kanë qenë mbështetës Partisë Socialiste. Nëse ka shkuar 242 nga 2100 që ju thoni, pavarësisht se shkresa e drejtorit përgjithshëm policisë është ndryshe nga shifra zyrtare që jep ministri politik i Ministrisë Linjës. A janë këta njerëz të cilët janë favorizuar, njerëz që janë përdorur? Se do ja u them edhe me emrat disa. Çka ka thënë ky? Çka ka thënë ky? Ja po ja u them edhe këtë, meqense ka ndihmë edhe nga kolegët e komisionit të sigurisë. Prokuroria e posaçme kundër krimit e kanë bërë edhe atë pyetje. Kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka kthyer për plotësim materiali dhe mungesë të analizës financiare 51 raste. Pra ka kthyer 51, nga 2100 kanë shkuar 200, pra i bie që 1800 apo 1900 tjerë janë arkivuar sepse kanë qenë kontingent, kanë qenë patronazhistët e Partisë Socialiste në zgjedhje. Dhe janë këta që pastrojnë parat kryesisht nëpër ndërtime në Tiranë. Dhe arsyeja pse Shqipëria futet në listën grit pastrimit parave dhe arsyeja pse Shqipëria sot, për fat keq, jo të gjithë fajin e keni ju, zoti ministër, por mbrojtja që ju bëni edhe ndaj paraardhësve tuaj, edhe ndaj dështimeve që kjo qeveri ka pasur në raport me rendin dhe sigurinë publike, ju bën ju të pabesueshëm dhe jo vetëm pa vokacionin dhe energjinë e duhur për t'i dhënë drejtim politik dhe vullnet strukturave të policisë shtetit, por siç e shihni, edhe të pabesueshëm sepse çdo nismë që nis nga ju lihet në mes. Ja u kemi thënë, ore po kanabizohet, jo, dili pasaj, bëni sigur nuk ndodh. Ju kemi thënë që këto të dy ligjet janë vetëm për t'i përdorur ju këta, për t'i ullur në për tavolina. Dhe ky ishte instrumenti dhe gjithë anekdotat që na thoshin në fushat elektorale që drejtues policie shkonin me i letër policisë, duke i thënë gjithë lumnajës në gjithë Shqipërinë që po nuk mbështetet Partinë Socialiste, shikoni se kemi këtë letrën edhe po e mbështetet, ne ja u grisim. E njëjtë gjë siç bënin dhe me letra fallco për ekstradimet, kur ulet ha edhe pi qeveria, deputet, ministra me këta, pa diskutim që gjendja e kriminalitetit është kjo që është. Dhe ju e dini se si është gjendja e kriminalitetit sot dhe do ja u them disa shifra edhe në periudhën tuaj. Jam i sigurt që do dilni thoni siç del edhe qeveria që po jo po ka rënë shifra e të vrarëve në Shqipëri. Jo më jo, është rrit numri i vrasjeve të stilit mafios. Aty duket qeveria. Se që pun keni ju se ka rënë numri vrasjeve brënda familjes? Qa jeni, zjarfikës në shërët familjare? Shqyqyr që ndodhë që nuk ka, apo vrasjet nga pakujdesia? Dhe puna ju a i matet me parandalimin e krimit në këto nivele, dhe pa diskutim ka një matës tjetër, zbulushmëria e krimit. E dini ju që gjatë qeverisës tuaj kam shumë se në 100 vrasjet të pasbardhur, apo ja? E dini ju, ja, do ja u them tani, më shumë se në 100 vrasje të pasbardhura në këto vite. E dini ju, a e dini ju që, si që di dhe publiku tani, që një prej personave që ka përmbyt hapësirën publike në këtë vënd, ky dumani famshëm, ishte në kërkim, vriten me njëri tjetrin persona që janë në super kërkim policor, shkojnë mes të Elbasanit, vriten me njëri tjetrin, gjenë njëri tjetrin. Pra ata, ma që aftësisa kanë, gjenë njëri tjetrin, ndërkohë që nuk i gjenë dot policia e shtetit çka burime financiare dhe çka mundësi dhe kapacitete shumë të mëdha. E gjetën njëri tjetrin, policia nuk e gjeti dot edhe pasi u plagosaj. Ky që sot po bën namin. Dhe çka ndodhi? U plagos dhe e mori vet policin për ta përdorur, për t'i shtuar vdekjes, për të bërë ndryje kirurgjikale. Dhe sot merrin një emrat një për një dhe ja u marr edhe në seancën tjetër sepse ka pak kohë, të gjithë emrat një për një që janë aty, porositës të vrasjeve me pagesë, vrasës me pagesë. Kontingjenti kriminal më lumë në këtë vend. I kemi përmendur me emra se si janë përdorur nga Partia Socialiste në fushat elektorale. Që të gjithë, një mnjë. Nuk doli njëri nga ata, një nga ata të ishte edhe të thoni që se keni të gjithë kapacitetet. Thoni, ky ka qenë mbështetës i Partisë Demokratike dhe ju ka mbështet ju në këtë fushat. Tani, edhe njerë, dua t'ja uri për sërisë. A keni mundësi... Jo, a keni mundësi në kuptimin se mundësi të keni, e keni shkresat aty, a keni takat
politik të bëni publik emrat e subjekteve që nuk janë dërguar në SPAK, a ka në atë list selektivitet, pastrim të subjekteve për shkak të bindjeve politike apo për shkak të gjobave të dhëna ministris, a ka qenë subjekt i kësaj gocës me syze që dilte gjithkohon në konferencë dhe i bënde 2 nga 2, se kuptoj do të pse nuk qoje gjithë lista për njerësh, dërgoj gjithë listën se e keni në sistem, 2100 thonë ju, 500 thot policia, dhe prisni përgjigjet brenda 48 orëve, siç e ka ligji, nga subjektet e këtij akti normativ, dhe pasaj përpunojni, ju i nxirrni 2 nga 2 si film, me idenë që po të nxjerrim ta 2, po ju 2 nesër, po qëse nuk vini me ne, ja u tregojmë ne. Po mbështetës tuaj, po ju pyes prap, ish deputet, deputet aktual në këtë sallë, ish kryetar bashkie, që i ka kap rrjetat dekriminalizimit, a i ka lajmruar kjo vajza me syze, si pas jush, keni në ndjeni? Po pararë si juaj në detyrë, t'ju pyes drejt për drejt, se mbase këtu edhe mund keni në ndjeni, i cili është subjekt klasik i këti ligji, për të treguar nëse ka dy standarde në zbatimin e ligjit dhe nëse ligji është i barabartë në këtë vënd. A i ka shkuar kjo shkresa? Dhe nëse po, a mund ta publikoni shkresën se s'ka gjë për të mbajtur sekretu, se këto janë gjëra të ditura publike. Na i bëni publikisht të ditur dhe ta kuptojmë që ore ky ish ministri juaj, paraardhësi juaj aty, që luftuesi madh i krimit edhe korrupsionit. A është subjekt i këtij ligji? A ka pasur hetim për këtë njerëz apo jo? Apo ka vetëm për ca të mbaruar që nuk dihet ku janë? Duke parë përgjigjen tuaj, për fat keq, pa diskutim që bindem që edhe gjendja publik, edhe gjendja e kriminalitetit, po edhe publiku është i bindur, që gjendja kriminalitetit është në këtë situatë për shkak se ju i keni përdorur me hunje dhe me harmë ta. I keni përdorur me leke, me makina luksoze, i keni përdorur me gjithë burimet që kam pas, me lokale luksoze dhe me dreqin dhe me të birin, për të kërcënuar, për të intimiduar dhe për të përdorur për fushat për Partinë Socialiste, ashtu siç një pjesë madhe i keni një pjesë e juaja, jo ju drejt për drejt, nuk mund e o them njërë drejt për drejt, për disa para ju shpo, por edhe për deputet dhe ministra në këtë sal, i kanë përdorë edhe për të pasuruar të kontingent. I kanë byrazer, lezer, janë njerës të rëndësishëm shumë. Keni bërë për shkak se anë e pinë me drejtus të lartë të shtetit, e keni rozuar autoritetin e shtetit dhe keni bërë që gjendja kriminale dhe kriminelët të vrasin ku ta kenë ata dhe ku ta shohin ata që japin më shumë mesazh. E keni parë se nuk kam parë reagim nga ju, po e trondit publikun kjo. Shkoni mund mes të një prej zonave më luksoze, vrasje me tritol, me mesazh, duke fluturuar makinën ajër që mund fluturonin dhjetra njerëz tjerë aty të pafajshëm, sepse zgjedhin të vrasin edhe të godasin ku të duan se nuk kanë frikë nga autoriteti ligjit dhe nga autoriteti shtetit. Se rrinë me njëri tjetërin, e dini që në periudhën që ju e drejtoni, zoti minister, ka 18 raste vendosje tritoli. E kuptoni se çfarë duhet dhe se sa i duhet krimit për të marrë, për të përgatitur, për të bërë telefonata, për të vendosë tritolin, për të livadhisur si i do qefi dhe për të vrarë cilin do. Ato që janë shqetësuese janë 4 nga 18 rastet janë subjekt që janë subjekt i vendosjes me tritol, janë forcat policisë shtetit. Ose janë këta që nuk i kap dot vetingu që i keni futur polici sepse janë patronazhist, ose janë raste pasaj që s'duan t'ja din fare për shtetin. Po ashtu ju ka ndodhur ngjarje që nuk ka ndodhur përpara. Ka vdekur njëri brenda komisariatit për shkak pa kujdesis, po them. Nga ana tjetër, një polic ka vrarë po brenda komisariatit, kolegun e ti. Janë ngjarje të rënda. Ju ka ndodhë për t'ja u lexuar se kishte kuriozitet edhe nga kolegë të Partisë Socialiste. Nga viti 2014 deri në vitin 2019 janë 382 vrasja. Po i le këto 2-3 vitet e fundit. Nga ku 120 prej tyre janë pa autor dhe 758 atentate me të dëmtuar dhe të plagosur. Kuptoni ku ka shkuar gjendja? Doni t'ja u lexoj me emra. Me qenë se refigura në Elbasani, vranë, 2019, Ajet Zeqaj, Arben Bilali, Endrit Alibej, Arben Dyrgjeri, Turku Erdal Durunaj, në Bradashesh, në Elbasan, Enver Boriqi, Besnik Hila, vrasja e Dem Bachkës, vrasja e Gjelar Reqit, Erges Miasi, Armando Dumani,
edhe në këtë periudhë, në këtë vit që sapo ka hyrë, dje, vrasja në Shkodër, tonelada me drogë kalojnë nga Durrësi sepse e kanë rrugën. Konkludoni ju lutem. Siç e thot Departamenti i Shtetit dhe siç e kemi thënë, është rruga autostradë për trafikun e drogës, drogë dje, vrasje të përreshme. Kjo është gjendja ku e keni çuar për shkak të dështimit dhe për shkak të bashkëpunimit të kësaj partie me krimin. Faleminderit. Zoti Saljani, në respekt të kodit të sjelljes së deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, ju sjell në vëmendje që vajza me syze që mund të ishte edhe djali me syze, por nuk e dia do e kishte tërhequr kjo vëmendjen tuaj, është punonjës si policisë së shtetit, është oficeri policisë së shtetit dhe si deputet dhe si antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, keni detyrimin të respektoni të gjithë njerëzit me uniformë dhe për më tepër, të gjithë njerëzit që nuk kanë lidhje me këtë sallë. Fjala është për ministrin Cuci, zoti ministër, nëse dëshironi, sipas nenit 96.5 rregullores, keni 3 minuta kohë për të shprehur. Tani, për respektin ndaj njerëzve dhe veçanërisht ndaj përgjithsisht ruajtjes së balancave gjinore, besoj se këtu jemi vite larg. Ajo që ju e quajtët vajza me syze, sot është këshilltare në kabinetin e ministrit të brëndshëm, sa për djeni. Në lidhë...